Mirëdita zonjush, Leonora Jakupi, fotografohet me veshje të nuseve. Këngëtarja e njohur Leonora Jakupi është shumë e dashur për publikun. Ajo u bë pjesë e skenës në mosh shumë të ri dhe gjithmonë ka qenë një ndër të preferuarat e publikut. Leonora vazhdon të jetë aktive në rrjetet sociale, duke treguar për jetën e saj. Së fundmi, Leonora ka publikuar një foto të veshur me dimije e lek në zyrë ari. Nuk dihet se me çfarë rasti i ka veshur këto tesha, megjithatë, ajo duke i nusja më e bukur. Mirëdita zonjush ka qenë për shkrimi që Leonora i ka bërë kësaj fotografie u shfaqet e veshur si nuse. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.